Pas sherit me Arbenitën, ata kohet Fero me të bijën. Bashketesa mes Feros dhe Arbenitës mori fundaj dhe modelia mori me vete dhe vajzën e saj Ninën, pasi reperi e dhunoi partnere dhe e kërcënoi me jetë. Pas kësaj modelia me anë të një video e konfirmoi se është në proces divorci me reperin, por Nina vajzë e tyre a është takuar me të jatin dhe ky fundit që laqi din? Kjo ka qenë kureshtje shumë personave dhe vetë Fero së fundi ka treguar se është takuar me të voglën e tij. Qika e babit duke u fal, ka thënë ai ndër të tjera. Pak ditë më parë, reperi konfirmoi edhe largimin e tij nga muzika. Për këtë gjë e ka bërë disa herë, ndaj nuk e dim nëse ky është një vendim definitiv i tij apo jo.